Që pari kur hyra brenda unë, kjo doli. Edhe sa më pa ma uli kokën. Vetëm që i tha qësaj, qa të merresh me këto të pra? I thashë, Leopardë, se unë iku truri atë, kur erdhi, uli kokën s'më foli fare. Se më pla, po e po e bëre një dhe, le që këto në, se kalon në ma, që, sa më pa uli kokën e kushëzi, tha, se tash u fërkuan këto të dyja. Po kot, që lidhje kam të fërkohem me këtë dua, që kupton? Plas ty. Jo, më kupto. Jo, ma, duhet me plas, me fol kur ka, kush ka drejt, atë që mendon ti, keq e mirë, duhet me lanë drejt. Keq e mirë, po pavarësisht se kush do kush tjetë. Duhet me lanë atë që mendon ti. Ndoshta mendon gabim ka herë, po duhet me lanë një opinion. Ose me lanë Çfarë thua më? Ndoshta ka herë ja fusim kot, ja ka herë, po. Jo, po çfarë thua një se s'po të kuptoj. Po. Ore, Po the s'më plas. Po duhet me të plas, pra të ndaj muhabet. Po jo, më jo, çfarë thua ti duhet të thënë? Unë thash Nga që mbajt anën e kësaj, po të mirë. Po, po, Do më thënë, i thash Leopard. Leopard e kësaj dhe ajo që po u zu me atë dhe ajo e mori që unë i bëra kompliment e kësaj. Edhe Pastaj që e me që i bëra kompliment e kësaj, Pastaj që e the? Asgjë, më. Jo, s'kam li. Asgjë, më që të... Po jo, mo, ore, po unë s'ka lidhje fare me atë, më po të them. Po e the ti prej mram, kur i bëjsha pyetja as nuk përgjigje, prekshe ti për, thësha do me pine i gjë, s'u përgjigjke. E, që i thash unë po të respektoj në mënyrë normale, ma kthe normal se nuk jam të të bërë gja. A din nuk, s'jam as më e mirë, as më e keqe si ti, një të jena këtu mbrana, të thët njëra do me pi gja, thuj jo. Okej, s'do me thënë faleminderit, po thuj jo. A do me pi, thash, ma, no bis. s'më shikon të fare. Okej, thash, s'ja thema. Pse janë gjëra të vogla kështu, do më gjëra të vogla. Filluan tash gjëra të vogla, çike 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 çike. Po që i liri, rri aty si bos, kështu. Është personazh. Personazh, është. Personazh. S'ka nevojë për shumë fjalë i liri. Ne Po. Brigena, kem mush tenxheret me ujë. Tenxheret me ujë, ky bërë tenxheret. Që shampun, që peshqirt. Kur na fut dominim, Misi, misi, të të mush tenxheret ty. Ore, të preferuarën e javës, si nuk bëjnë zeri, po. Të preferuarën e javës, të... Këtë më, që me pastrimin, si quhet. Liderin e shtëpisë. Liderin? Ja. Po s'ka, pa la lider. Bëhet me zash, mo edhe zgjidhet, zgjidhin njerëzit që... Këtë A, kur do zgjidhet lideri këtu? Përshëndesim familjen e Ilirit. Se ka emrin? E o bir. Genta. Gruja? Genta. Genta. Je me fat që ke një king jo, si... jam unë me, unë jam, unë jam, Po. jam unë me fat. Ky është shumë me fat, por... Që ka ty, që ka ty, thoj. Ky është shumë me fat dhe ky këtu s'do gaboj kurrë, kështu që je shumë me fat që ke një burrë si Iliri. Dhe Iliri është me fat që të ka ty. Edhe motrën, Entelën. Që ka emrin? Entela. Entena, të përshëndesim zemra, një votë për lidere babit. Na i ndërroj krevatet, se maru. Jo, lidere e kiqme. Meti pa gjumë.